të trembin, po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Është pikërisht kështu, sot nuk është e hënë, të paktën në këtë dy orëshin e Top Albania Radios. Keni pasur një ngarkesë publicitare, por do e lehtësojmë pritjen, duke thënë që do flasim për temën e preferuar të DJ Wizit. Do flasim për një bank sperme, por jo si gjithë të tjerat, një bank sperme e cila prodhonte gjeni. Tani nuk e di nëse fjalën sperm mund ta përmendim apo jo, ka një lidhje, don, truri jon dikujt i vjen dhe për të vjell ndoshta. Kur dëgjojmë këtë term, mund të tentojmë ta zëvendësojmë ku diun me lëng portokalli, por kam frikë që nuk do merrej vesh shumë mirë rrjedha e historisë që dua t'ju tregoj. Ju do dëgjoni pak muzikë tani përpara se ta trajtojmë në thellësi këtë bankën e lëngut portokallit. Siç ju premtuam, do ju flasim për këtë bankën e spermës Nobel. Ka marrë këtë lloj emërtimi sepse ishte një tentativë e filluar në vitet 80 për të ndërtuar njerëz të rinj. Po njerëz të rinj jo do si do, njerëz të rinj si DJ Wizi. Pra të shëndetshëm, të zgjuar, të suksesshëm, një seksualitet friksues e të tjera. Dhe kjo iniciativë ishte një burri që në fakt nuk ishte lidhje me, përveç momentit kur u ngjiz, nuk ishte lidhje me fushën e spermës apo triprodhimit, por ky burri ishte thjesht një pasanik që në një moment u shqetësua shumë. Dhe tha, "Ky qytetërimi modern po na shkakton që po themi raca jon të dobësohet." Pra, specia njerëzore të dobësohet. Ati duke sikur shite vazhdimisht njerëz inferior, pra njerëz që nuk e përmbushin potencialin njerëzor, dhe tha që në mendjen e tij ai tha që ndoshta është problemi i spermës. Mos vall ajo po përkeqësohet dhe mos vall gjithnjë më tepër do prodhojnë njerëz të cilët nuk janë në nivelin që presim ne nga njerëzimi. Kështu që vendosi që të krijonte këtë bankën e tij të spermës, e cila ishte e përbër vetëm nga njerëz shumë të shquar. Domethënë, donatorët ishin njerëz shumë të shquar. Ideja ishte kjo që mamat të mund të merrnin një sperm shumë speciale. Nga këta donatorët e spermës atje kishte shkencëtar, kishte, madje thuaj që ka pasur edhe një notar që kishte marrë një medalje olimpike të art, po të cilin nuk e tregonin, që gjithashtu kishte marrë edhe një diplomë në psikologji. Kishte pasaj shkencëtar të tjerë nga fusha financës, pra gjithë njerëzit ndoshta më të zgjuar të globit në vitin 1910 kur u ngrit banka e Nobelit e spermës. Dhe imagjinojnë që ta jepnin fare lirë, $50, do, aq saç mund të lësh sot në një klub nate, atëherë ti mund të merri esencën e ku diun. Kë kemi në njëri të shquar këtu o DJ Wiz, domethënë që mund t'ia vlente që ta përcillte genet e tia lart e poshtë. A? Nuk i shkon. Jo, don po që në emra politikanësh nuk i them në radio. DJ Wizi mendon që politikanët shqiptar janë pikërisht në këto standarde që ta shpërndajnë spermën e tyre me kosto të lirë, që ta marrin në qaf një herë e përgjithmonë. Atëherë, çfarë ndodhi me këtë eksperimentin? Rezultati ishte që fëmijët nuk dolën gjithë gjeni, janë 217 fëmijë që u lindën pikërisht përmes kësaj banke të spermës elitare. Rregulla kërkonin që mamaja nuk ishte pse t'ishte gjeni për vete, sepse mjaftonte babai të ishte në nivel gjeniu, por mjaftonte që t'ishin në gjendje shumë të mirë financiare për ta mbajtur dhe për ta rritur fëmijën. Dhe shumica atyre, siç po lexoj në artikull, pas kanë pas burra që nuk kishin mundësi të prodhonin, pra që të prodhonin fëmijë. Dhe 217 fëmijë lindën dhe jo të gjithë ishin gjeninj. Madje sigurisht që grupi i tyre në total paska qenë mbi mesatarën thuhet, por disa prej tyre ishin vërtet brillant. Njëri prej tyre u bë shumë publik, përgjatë viteve 80 edhe deri vonë në mes të viteve 90 ishte bërë shumë reklam. Meqense mamaja e tij vendosi ta bënte publike në media që ishte, po themi, një nga përthiset e produktit të kësaj banke. Dhe ky djali na pas ka treguar në sy të gjithë botës, ndiqet nga gjithë mediat vazhdimisht, na pas ka treguar që pas ka pasur cilësi shumë të larta. Për shembull, shkëlqente në piano. Përdorues i shkëlqyrit kompjuterave. Kishte potencial edhe në shkencat eksakte. Shumë i mirë edhe në fizik madje. Domethënë i paska pasur gjithë ato gjëra shumë të mira. Ka mbaruar shkollat më të mira edhe Howardin. Ama vetë ky nuk është i bindur që është një gjeni. Më vonë ai është bërë thjesht një mësues Dhe gjë që përpiqet të mësoj njerëzve është kjo, që njeriu nuk bëhet i zgjuar përmes gjeneve. Dhe kjo është pyetja që bëm vazhdimisht përpara audiencave të tij, a bëhet njeriu i zgjuar vetëm nga gjenet? Për shembull, nëse ti shkon me një politikan orator të nivelit lartë në Shqipëri. A thua që fëmia jot, përveç se do jetë i llastuar, dhe ndoshta nuk do ketë kurrë nevojë të punojë për shkak të pasurisë palishme që ka lënë jati, a do jetë edhe i zgjuar vërtet? Me sa duket, këtu ka një pikpyetje shumë të madhe, sepse ky eksperimenti për cilin po flasim, në fund të fundit nuk e vërteton këtë fakt. Madje pas ka pasur edhe fëmijë me probleme, njëri madje pas ka përfunduar me sëmundje të mendore dhe pas ka shkuar deri në prag vrasje njerëzish. Kështu, kjo është pak a shumë eksperimenti për cilin po ju flisja. Me sa duket, kjo banka e spermës së Nobelit nuk na tregon gjë tjetër, është mbyllur në 1999-ën, për faktin që për të bërë një DJ, ti duhet thjesht të martohesh me një DJ, ose të flesh një natë me një DJ, por jo shkosh në bank edhe kërkosh ta bësh fëmijën shumë të zgjuar. Është mbyllur në 1999-ën, gjatë gjithkohës e ruanin me ushtar, sepse kishte njerëz që donin shpërthenin brenda. Nuk e di nëse donin shpërthenin për të vjedhur, po themi produktet e bankës, apo për shkaktuar në një dëm tjetër, apo për të ndruar e provetat. Nuk do marrim vesh kurrë. Është mbyllur siç thash në 1999. Sot nuk është e hënë.